Drejtori i përgjithshëm i kufirit dhe emigracionit në policinë e shtetit Gent Smere Peza ka dhënë këtë njëjtë detaje mbi aksidentin e ndodhur në Himar, ku mbeti i vdekur turisti rus Denis Kajumov. Kreu i policisë kufitare dhe emigracionit thotë se mjeti ka dalë në lundrim pa marrë më parë lejen e autoriteteve, pasi nuk ka pasur siguracion për lundrim. Nga policia kufitare e stacionit të Dhërmi nuk është lejuar të dalë në det, për arsyen sepse në dokumentacion kishte mungesën e siguracionit të mjetit. Në rastin konkret të kushtetas ka dalë pa lejen e policisë kufitare në det. Turisti rus kishte hyrë në Shqipëri nga pika kufitare e qafës së Thanës me 24 korrik bashkë me familjen, për të qëndruar për pushime për një periudhë kohore në vendin tonë. Drejtori kufirit Mere Peza thotë se në kuadër të një task force që drejtohet nga Ministria e Ekonomisë dhe Turizmit, ju janë drejtuar shkresa njësive të qeverisës vendore për të kuptuar masat e marra prej tyre. Çdo drejtori rajonale e kufirit i është drejtuar me shkresë të gjithë të pushteteve vendore për rritjen e masave të sigurisë ndet që ka të bëjë sidomos me përcaktimin e zonave të plazheve që ka të bëjë me krijimin e koridoreve të daljes, të ngritjes kullave të vrojtimit për ardhin në ndihmë shtetasve që ka nevojë në det. Që të jemi sinqert, nuk ka patur reagim. Por pavarësisht kësaj, vetëm pak institucione janë përgjigjur. Drejtori Mere Peza thosë se gjatë kësaj kohe policia kufitare ka bllokuar 13 mjete lundruese pa leje dhe janë vendosur gjobat përkatëse. Ndërkaq kanë dalë edhe detaje sa i përket dëshmisë së pronarit të skafit, biznesmenit Fatmir Kuçi. Kuçi ka pretenduar se ka qenë në një distancë prej 1 milje nga bregu i detit, kur kishte konstatuar një person që kërkon dhe ndim. A i ka pretenduar se i është afruar dhe e ka marrë në skaf dhe e ka dërguar në breg. Si pas Mere Pezës, policia nga jetimet e deri tanishme, veç versionit të biznesmenit arestuar, ka edhe një version tjetër të disa dëshmitarve që kanë parë aksidentin.